pa vaksinuar, do të nuk kanë asnjë problem me asme alergjinë, asme asme. Studime nga gjithë bota përsërisin të njëjtën gjë, thot doktori, në fjalë, çfarë thot më dotje. Edhe unë thot gjithashtu, thot tash është komenti i drejtuesit të emisionit, edhe unë thot gjithashtu e kam ulumtuar këtë dhe besoj fort në atë që thoni, i thot mjeku. Unë nuk e vaksinoj fëmijën tim, edhe këtë tjetër, i thash edhe njerë dhe qësë në ruar të dy, këta që flasin këtu në emision, jam mjek, dhe tash udhëheci i emisionit thot edhe unë nuk e vaksinoj fëmijën tim, dhe u rekomendoj të njëjtën gjë pacientëve të mi. Pra është një nga mjekët të cilët rekomandon pacientët e vetë që të mos i vaksinoj fëmijët e tyre. Por, ajo që më duket interesante është se vaksinimi është efikas. Bëm pyetje tani udhëheci i emisionit tu. Pse kompanitë farmaceutike thotë atëherë nuk kryen studime? Pse nuk kryen studime kompanitë farmaceutike mbasi vaksinimi është kaq efikas? Që të krahasojnë fëmijët e vaksinuar me ato të pa vaksinuar, shumë e lehtë është kjo që të bëhet. Nga se nëse do të ishin të sigurt në atë që do të paraqitnin, ju do të mendonit se ata do të dëshironin që të kryen studime të tilla. Mbasi do të ishin, domethënë, sqarojmë për dëgjuesit. Në qoftë se këta prodhues të vaksinave, kjo industri medicinale do të ishte aq e sigurt se vaksina ka një efekt pozitiv. Pse nuk kanë bërë pak ulumtime pak më të mëdha që tregojnë se vaksina me të vërtetë ka këta efekte pozitive? Të ndërhyjën e pak, unë mund të them këta me dijenin time ose me atë si e kuptoj une, kur bisedojnë për vaksinat ose për antitrupta që mbrojnë, edhe për pyetjen që e panështron ai sepse nuk kanë marrë këto ulumtime, nuk do të thotë se për shembull e kemi vaksinën e gripit. Nuk do të thotë se unë tash ja është muaji tetori dhe nëntori kur ta marrësh, kur mund, jo, unë si vet nuk e marr. Do të bëj një eksperiment, më shumë do të ushqej me vitamin C. Tjera se do të bëj një eksperiment, mirë po. Nuk do të thotë shkumbin se në qoftë se ne e marrim vaksinën, një vaksinë gripit, nuk do të thotë se neve nuk na kap gripi. Për arsye se ekzistojnë me miliona virusa dhe bakterie të tjera të cilat fluturojnë në ajër. Nuk do të thotë se vetëm ndoshta virusi, një pjesë e virusit të hepatitit ose ndonjë virus tjetër ose kolerës ose diçka është e formuluar në vaksinë, po mund ai ulumtimet nuk kanë fund. Andaj edhe vetë kemi edhe me fe e kemi, edhe Zoti e ka dhënë edhe me kitab dhe me Kur'an e ka thënë se ekzistojnë shumë gjëra të vogla të cilët mund të ndikojnë në shtetin, pra në shëndetin tënd. Pra nuk janë vetëm ato që i shihni, po janë edhe ato që ti nuk i shohësh, pra me miliona. Edhe ne kur e marrim vaksinimin, unë kam dëgjuar shpesh edhe nga ty, kam dëgjuar e mora vjet vaksinën dhe u smura 4 herë. U smura 4 herë për arsye se kanë dalë virusat të reja. Se ato, dëgjoj, ato gjithnjë azhurohen. Ashtu si njeri u që është inteligent, u që njerë ata treja të cilët azhurohen me teknologji dhe me kone re, azhurohen edhe gjithashtu edhe trupat, edhe antitrupat në përgjithsi. Këtu e kam fjallë, po të të gjëmë. Doktor, shumë më rësyshme, jo doktorim tani të ashtjemi. Ani unë të të gjëmë. Në një më shumë e vërtet kjo, se 2 vite e mora këtë vaksinë në gripit dhe 4 e mbre në vitit mbra kjo gripi. Nuk është diçka për qeshur, kjo ne bëjmë pak shaka ko pas kohë, por është shumë e vërtet. Që nga jo ko, nuk jam vaksinuar nga për gripin, dhe beso se jo nuk jam smur dhe rim tash asë një tjetë dit. Po, inshallah nuk smur, inshallah jam. Vitre, të thua se dhe të vështi. Kështu, vaksina për gripin ishte shumë rëndësi. Nuk duhesh të tjesh as pak i ftohet, as pak. Mos kesh jojo, ku ta vetëm pak, kur ta marrë vaksinën, kur ta marrë vaksinën, nuk duhet as pak të jesh i ftohet, ose të kesh qenë i ftohet, ose të kesh kontaktuar me ndonjë njeri para 4 jave. Pra, 12 javë ditë, duhesh të jesh thjesht inkubacion, do të thotë shumë i shëndosh, prej momentit kur e marrish vaksinën. Do me thonë 2 javë prej momentit kur e merë vaksinën, dhe në ato 2 javë do t'je shumë mirë. Në prapë qëfar logike ka që unë të smurëm 4 herë brenda vitit kur e marrë vaksinën, dhe kur se marrë vaksinën nuk jam smurë atë njerë, ose ndoshtë jam shumë vetëm njerë. Qëfar logike ka? Mbaret mbaret nga rethi ku vërti. Po në gjithmonë një din rethi. Jo, po pse kur e marrë vaksinën atë do të smurëm 4 herë? Po se e smurë. Po
je balafaçu me virusa të rinë të cilët nuk janë regjistruar. Çdo vjet vaksina e gripit dashurohet nga vaksina e treja që dalësh. Dhe ti që e merr për shembull në tetor, Serum Institute i Danimark i shpjegon atë vaksinën një herë në vit. Një herë në vit, domethënë e ban deri në nëntor. Deri në tetor, gjithsesi e ban dashurimi. Deri në tetor, gjithë virusat që kanë dalë përfshirë aty ai i futën në trup dhe ato në trup rinë si të pasivizuar. Si të vdekur. Aktivizohen vetëm atëherë, po, aktivizohen shkumbi vetëm atëherë në qoftë se një virus nga jashtë hyn. Kur një virus nga jashtë hyn dhe ti e ke në trup aty, atëherë ai putet në mbrojtje. Qëllimi jo, qëllimi i vaksinës, qëllimi i vaksinës bashkë të definicionit, ne nuk kemi mjek të gjithë ndëruar, e referojmë, u referohemi asaj që kemi lexuar. Dhe domethënë çfarë është qëllimi i vaksinës? Vaksina kur futet në trup mikroorganizmi i molisur apo i vdekur, qëllimi i saj është që trupi të krijojë antitrupsa dhe të mund këta dhe të zhvillojë antitrupsa ndaj këtyre virusave të mikroorganizmeve të cilët futen nëpërmjet të vaksinës. Edhe në momentin kur trupin e sulmon një virus i vërtet, ku trupi ka krijuar antitrupsat, atëherë ka më të lehtë që ta mund këtë. Ashtu. Unë të vazhdoj apo të vazhdoj? Jo, të vazhdoj, unë të vazhdoj edhe pakës. Do të vazhdoj edhe pakës, do të lexojmë, do të shohim çka thonë këto të mi doktorat e mi këndej. Vaksina nuk është gjë tjetër përveç se forme dobësuar ose inaktive e një bakterie. Ashtu, atë që virusi, po virusi ose toksine. Edhe në dozë të vogël, duke qenë se është inaktive, ajo nuk shkakton asnjë infeksion në trup. Ky doktor jo thotë se shkakton. Jo, nuk thotë asnjë. Gjithsesi, organizmi prodhon antitrupozë qeliza imunitare, pra qeliza të bardha të gjakut, kundër bakterit apo toksinit përkas. Antitrupat janë proteina që ndodhen në rrjedhën e gjakut dhe që sulmojnë qelizat e infektuara. Kur ne vaksinohemi, organizmi i prodhon paraprakisht këto antitrupa në mënyrë që nëse trupi, atë që thash unë, veç pak, invadohet nga armiqtë të jashtëm. Yes. Të jetë përgatitur për të mbrojtur. Ashtë. Për disa bakterje dhe viruse në veçanti ka qenë disi e vështirë prodhimi i vaksinave. Bebet e posalindura, shkumbin kanë imunitet pasiv. Dhe për disa smundje, si fruti, si dhe rubeola, kjo vjen nga antitrupat e nanës, të cilët kalojnë nëpërmjet placentës tek fetus. Ky imunitet pasiv tek bebet zakonisht zgjat nga disa javë deri në disa muaj. Për fruthin, shtytat dhe rubeolin zgjat deri në një vit. Imunizmi nga vaksinat quhet imunitet aktiv dhe zgjat për shumë kohë, thonë mjekët të cilët janë pro vaksinë. Jo, aty edhe vetëm definicionin e vaksinës. Po, e dhamë unë e tash definicionin e vaksinës, po vetë definicionin e vaksinës. Vetë definicionin ta tregoj pra se si krijohen antitrupa dhe kur reagon shumë qartë, unë pajtoa plotësisht me këtë. Të shohim se çfarë thotë mjeku më të thje, se disa nga këta teoritë atyre mjekëve që i thua ti ndoshta nuk bien tash mbas disa çasteve. Ndoshta thotë edhe i kam bërë një gjë të tillë. Pra pyetja ishte që ti kujtoj edhe një herë dëgjuesit. Gazetari i cili gjithashtu është mjek në këtë emision e pyet doktor Tedin, i thotë se po pse atëherë nuk janë bërë hulumtime për këtë çështje e vaksinave, pasi që mendohet se vaksinat janë aq të mira për trupin e njerëzit, që parandalojnë aq shumë smundje të ndryshme dhe ne në përgjithësi të jemi më të shëndetshëm. Çfarë përgjigje doktor Tedi për sa i përket kësaj? Shohim në vazhdim. Ato thotë kur nuk e kanë publikuar një gjë të tillë, të paktën sa e dim, thotë ne, ata si kanë bërë këtë. Haroj thotë një term. Ndoshta e quajnë test në të thatë. Forca, test në të thatë apo e ngjashme. Pra këtë e përdorin këtë. Mirpo, studimet i vënë në sirtar. Këta të cilët i bëjnë këto studime, e zakonisht janë producentët e vaksinave. E kurthët nuk u atërgojnë në revistave profesionale për t'i publikuar në për gazetet e tyre, për shkak se u jep një hijetëzes. E dhe gjojnë nëjmë. Atër të që qdo herë, ata qdo herë e bëjnë një gjë të tillë me produktet farmaceutike. Të shojmë që ka thuet. Ekzistojnë artikujt e revista si dhe tekste mjekësie në lidhje me këtë problem serios, thot doktor Tedi. Ku nëse studimet tregojnë se një medikament apo procedur nuk funksionon, atëherë thotë ata thjesht nuk
paraqesin, nuk e pohojnë, në qo se nuk ka efekt pozitiv një produkt.